Sami Lushtaku tashmë ka pranuar se të tërhiqet nga gara për kryetar të Skënderajt. Kjo pasi ditë më parë gjykata supreme ja vërtetoi atij dënimin e shqiptuar nga gjykata themelore me 12.000 euro gjobë. Në vend të tij tash do të jetë Fadil Nura. Këtë konfirmoi edhe vet Lushtaku, derisa tha se Fadil Nura do të ketë përkrahjen maksimale të tij. Kandidat me siguri që është Fadil Nura, një djalë që shumë i përgatitur. Është një djalë që e një qeverisin lokale, ka punu gjatë në kuvendin komunal, dhe unë mendoj që Fadil Nura i bën nerë Partisë Demokratike dhe qytetarëve të Skënderajt. Unë do të animoj Fadil Nurën, po para se gjithar do të ndimoj Partinë Demokratike, sepse këtu është bastioni i Partisë Demokratike dhe Fadil Nura dhe tjetë kryetar. Mes tjerash, Lushtaku tha se do të ndjek të gjitha rrugët ligjore në rastin e ti. Po, unë e kombosat ankesën në zap, me siguri që unë do të ndjek gjitha rrugët ligjore që mund të takojnë në rrish. E disa qytetar, mos kandidimin e Lushtakut për kryetar të Skënderajt, po e shojnë si të padrejt. Keq shumë. A me ndonë se Fadil Nura mundet me zavetu sa milë? Po, ato së me zavetu sa kërkosh, po... Qa më bon? Valoj, shamija, sa kom përpora ka punu, nuk e shatë mirë mas lejim në kandidimit tina, po nëse ashtë me për, lizin me respektu, do të me respektu lizin. Në anën tjetër nga shoqëria civile, për zaventësimin e Lushtakut me Nurën, thonë se ka pak dallim, pasi që janë e njëjta strukturë. Lufta me Sujt gjithashtu është lufta më e ashpër. Këta janë i njëjti sej, e njëjta strukturë. Këta janë pak a shumë PDK. Në garë për ta marrë drejtimin e Skënderajt, përveç Fadil Nurës, është edhe kryetari aktual Bekim Jashari.